Është shëmbur këtë diel me një shpërthim të telekomanduar objekti 5-4-sh i cili prej 6 vitesh ndërtohej në oborin e Fakultetit Ekonomik në Tiranë. Ndërtesa u rrethua të premten nga Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, ndërsa për shëmbin e tij u hapën mbi 300 vrimë në të gjitha kolonat mbajtëse, ku u vendos më pas lëndë eksplozive. Pronarët e ndërtesës do të tëm shpërblehen dhe prishja e këtij objekti bëhet për interes publik. Megjithatë, administratori Pavlin Kalusha pretendon se nuk është komunikuar ende vendimi për dëm shpërblim. Objekti është prish komplet në mënyrë të paligjshme, pa vendim prishje, pa vendim shpërndësimi, pa asnjë vendim të dërguar në zyrën time zyrtarisht për të bërë një prishje të tillë. Dëmi shkaktuar është i konsiderueshëm, objekti në shitje ka vlerën rreth 5 milionë euro. Ky është objekti i dytë që prishet në harkun kohor të një viti në zonën përreth Fakultetit Ekonomik, teksa një vit më parë ka patur edhe protesta nga studentët e fakultetit dhe administrata për prishjen e pallatit, pasi sipas tyre pengonte ecurinë normale të fakultetit. Objekti 6-4-sh është ndërtuar nga Pavlin Kalusha, administratori subjektit Mareg SHPK Kalusha.